Një prezantim krejt ndryshe kanë zgjedhur maturantët e degës së pikturës në shkollën Jakov Xhoxha në Fier. Rreth 90 piktura të realizuara në teknika të ndryshme dhe fotografi janë prezantuar për herë të parë përballë publikut fierak në Galerinë e Arteve Wilson Kilica. Sipas drejtorit të shkollës Andi Bakiu, kjo është një risi e veçantë për të diplomuarit e degës së pikturës që ballafaqohen për herë të parë me publikun. Gjithashtu shprehen në disiplina të ndryshme si ajo e tekstilit, fotografisë, e piktura në bëravaj. Është një traditë e shkolla jonë e 4 përvitshme, por në galerinë e saj të artit. Kësa radhe me nduam që ne ta zire pak më shumë dhe të kalim të galeria e qytetit, duke qenë se punët që kemi për të vit janë voluminoze, janë gati 90 punë. Ky prezantim, por edhe punët e arrira të nxënësve, kanë gjallur mjaft emocione edhe tek profesorët e degës së pikturës, të cilët kanë qenë pranë krijuesve të rinj gjatë viteve të shkollës. Si vjet u organizua pak ndryshe, është një mënyrë e veçantë e të organizuarit. U organizua në Galerinë e Arteve, ndryshe nga gjithë diplomat e tjera që ka qenë në traditë e shkollës tonë që paraqitej përpara një komisioni. Ndërsa në veçantë si vjet u bë përpara një publiku më të madh. Dhe vetë teknikat dhe mënyra se si kanë punuar nxënësit është tepër e veçantë dhe më bën mua të ndihem shumë mirë në fakt. Ndërkohë, vetë nxënësit kanë përjetuar emocionet e para të ballafaqimit me një publik më të gjerë, si dhe pranë miqve e familjarëve të tyre. Si fillim isha shumë, do të them, nuk dija çfarë të zgjidhja dhe çfarë të pikturoja. Para një kërkim shumë të madh, gjeta diçka që mendoja se nuk ta gjeja vetëm tek. Piktura ka për shembull një draperi shumë të madhe dhe draperia është një nga pjesët e mia më të preferuara për të pikturuar. Shkolla artistike Jakov Xhoxha në Fier njihet për traditën e bukur duke përgatitur artistë rinj në degët e muzikës, pikturës dhe koreografisë.